Gjemi pak se kush është von. Përshëndetje një herë si jeni. Sa po zbita nga autobuset dhe nisi po më pret. Dhe jam shumë von. Pëlqen? Pëlqen? E do në i gjiro? Bluzja ndërko e Denisit. Atëherë, u qyqa. Registrimi on flik. Atëherë, unë doja t'ju thoja që më sakt t'ju tregoja atë videon që unë kam kaq kohë që e mbaj kështu nën siguresë. Dhe disa, do të thonë, disa prej jush, por shumë prej jush e kanë gjetur dhe kanë komentuar tek çdo video që unë kam përmendur. Dhe është propozimi që mua më ka bërë Denisi. Pe o këti pak të fyrë e Denisi që dhe shkoni pak si këtë. U bërë e ti, e? U bërë e ti. Ka që më keni daluar unë azën. Edhe pse të disa nga videot unë kam hequr unë azën që ju mos ta kuptonin, por prapë se prapë ju e keni kuptuar. Kështu që bëni subscribe që të arrim sa më parë 3K. Dhe ta postoj videon e bukur, që është më bukur. E Denis? Bravo. Pra të që ke bërë bravo. Meriton një, nuk e di, një gotë s'ka shtë mirë sa unë meriton. Një shpirë si puna i mërë. Unë e bërgje një si. Unë jam. Dhe këshu njerës të bënë subscribe. Subscribe, like, comment. Edhe të subscribe-i jemi regullë, like-un e bëjnë, po e po, kështu që... Dua të tundëm edhe unë aty... Jo ti... Po ti bjën telefonin, zemër. E sho unë njerë, pasta e shë ti. A, mirë, ylli që nka ylli. Ane, po bjën, a ke bjën këtë dhe... Që pëthoje? Një një gjallin tonë, shatan, shetan. Jo, jo, jo. Këtu atë. Këtu atë. Shatjan, këtu. Këtu, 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 këtu. Këtu, Denis, këtu. Po iki, do me thënë po ikëm Denisi, kështu që paci, paci, mund po iki shumë të një qitë. Bye, bye. Vështi shumë e andru tropë janëve gjuhën, për sotin. Unë tani dhe iki pak të banka, do tërheq sa lek dhe pastaj dhe shkoj t'i marrë pak ushim ma qokut, sepse i kam baruar mishi dhe pastaj do t'i kinë në shtëpi. Kështu që, ka që do bëj? Do jeni me mua. Dhe vim të kërosoni që është të në qëndër, sepse kam shumë afër me stacionin edhe sa më rëtonë, se direkt stacion dhe në shpi. Dhe tani jam në stacion të këpëjtër të finën, të vi që do pako të vi Se kanë dëshuar asë gjëtë dhe pëse ka marrë kombinat kjo studio, kjo linja që vjenë shumë shpesh. Po hajtë mo, i thënë qinë që është pak më mirë. I thënë qinë. Dhe vazhdojnë avazi. Kino studio e dytë sa po kaloj, do kaloj dhe e treta. Me kismet, pasaj vjenë të fina. Me kismet. Erdi nusja, më në fund, nusja erdi. Mërë dhe dhe këtë në mami. Hajde! Bani me vrap në shtëpi.
sepse lash na mërë njërës, lash na më ngella rrugëve, në në mërëva punë, takova me tenisin, edhe ora shkoj 7 gjys pa pritur. Dhe tani të gjithë muslimanët do të shkojnë të palen. Prap një Rusman hall, mini hall, më sakt. Erdhe ti më, e dje ti tani më. Sorry për ndërprerjen e voçkull. Unë këto po i nxjerr. Se ore grej. Sungope. Shturp. Nisen. Atëherë grej. Kjo është një mask për fytyrë. Ndërsa kjo është një mask për sytë. Do t'i bëjmë bashk. Bravo. Ajte mori këtë të përgjëroj. Me i mon. Atëherë, kjo është një mask për pjesën e syve poshtë, sepse janë shumë të lodhur njerëz, dhe mos pas orëve të gjatë që kam qëndruar në laptop këto kohë. Dhe kjo është një mask për fytyrën. Për të thënë të drejtën, këtë i mora 1300, edhe këtë 1300. Të dyja nga 1300 lek, të vjetra, normalisht. Edhe që marë t'i përëm se frënçanë dhe së më sinte mëra dhe litrat të lagura për heqen e make-upit. Unë për të thënë vërtetën kam dëgjuar që heqen e make-upit me litrat të lagura të kryon rrudha dhe përveç rrudhave nuk e dhjetë për shfarëgje e tjetër. Por shë, unë mësë është kjo 25, për 25 vjeç, apo jo? Në të lecë të pasaj. Së unë se marrë vesh këtë. Gjithësësi, unë e mora që për shëmbull, ja tani, u këtheva unë nga puna, të heq make-upin, edhe pas ta bëj me larës, do me thënë, jo që të bëjtë u këtë përqesin e kësaj, por edhe që ta laj fëtyrën pas taj. Se me dhe që është më mirë kërë pastronë njerë, se sa do sa do kërë bënë dërit me larës, nuk e pastronë mirë. Nuk do të laj disa herë, që më mirë bëjmë këtë. Edhe pastaj e bëjmë e larësin. Këto e mora. Ti që e rëndë e të këtu. Një 1550 lek. Êshtë i lirë. Gjithësi. Dhe sot e Crossman i hargjova 7400 lek. Tani unë do të marrë pak laptopin dhe do të jetë sërisht një sy temës e diplomës që kam për të prezentuar të premten. Dhe unë do të shkollit e faqa zgjedhja ime të dalë këtu poshtë sepse kam bërë disa foto disa gjëra këshu nuk duke mu, por që gjithësi dhe ku e lam dhe ku në mbeti po isha të tema e diplomës do të ashtë rishikoj dhe njëherë të shohë qëfar anomalisht mund të ketë nëse ka të rregulloj edhe të përgatitem fuqishëm. Mendoj që këtu do të mbyll videon. Shumë faleminderit që më ndoqët. Besoj që është goxha e shkurtër, por që gjithsesi shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe mos harroni që të bëni subscribe për të parë videon e propozimit. Kështu që. Ju përshëndes edhe ju put fort. Mos harroni dhe të bëni follow në Instagram Albana Visposha Inas Vlogs dhe like dhe comment dhe ju put fort.